Përse Sali Berisha nuk përballet në gjykat, po ka zgjedhur këtë rrugën tjetër të... Sepse si ka zgjedhur rrugën tjetër? Ka zgjedhur rrugën tjetër konferenca. Sali Berisha preti vin parlament, mor. Vin parlament. Ore, neni shtat i kushtetutës. Çfarë është? Nuk ndalohet kufizimi çdo lloj forme të lirisë. Sillen parlament me zotëri e voton Sali Berisha atë i pari. 140 vota do marrë ajo. Po sillen parlament. Po shkoi ai në gjykat, do thot kushtetutës ia futi shkelmin. Ore ti mund thosh detaj i vogël, po nuk është më kjo. Ata nuk e lexojnë ndryshe kushtetutën. Duan të bëhet kështu që të shtojnë arrogancën dhe frikën dhe terrorizimin njerëz. Po gjithmonë në çdo lloj regjimi ka pasur persona që me kosto personale kanë dalë përballë regjimit, kanë bërë burg, janë vrarë, janë pushkatuar, po kanë dalë, nuk kanë respektuar ligjet. Pse ju mendoni se ata të spakut nuk e ose gjykata nuk e di këtë nen? Patjetër që e dimë dhe e lexojnë siç duhet, por kanë vendosur strategjinë e terrorizimit. Që do thotë terrorizimit? Po pse për Sajmir Tahirin e çuan në parlament spaku? Pse për Arben Ametan e çojnë parlament? Pse nuk ju ndalua pasaporta Arben Ametan para se ta ratisej? Po u justifikua nuk kishte kalun parlament. Po i bika pra lexogat mirë tërkohës. Për tirët, unë jam dakord, nëse për tirët se kishin respektu, ishte vë precedenca që atyre dhe hajde tani, po e ham dhe nesër nuk ngritëm zërin atyre. Apo se Sali Berisha do ishte i pari dhe tu mund të ishte debati. Po ne kemi precedenca, ku është respektuar kjo nen i kushtetutës. Pra, ka që thjesht është, si në parlament, votoje, Sali Berisha shkon aty dhe për balësht. Nuk është asë në akuzë, është në netim. Në netim, pra. Po së s'ka. Me gjithë dhe betejet, përballja e Sali Berishës duket se tonet i ka shumë të larta edhe ndaj SPAK. Ka akuza pa fund, ndërkohë që Zoti Xhaferi edhe ndërkombëtarët janë në krahët SPAK, kujtoj përgjithësisht deputetin e CDU-s. Por ndërkombëtarët 46 janë në krahun e Enver Hoxhës, nuk më bën ndonjë nuk pije pasi sinjal kjo, unë vi nga i familje ish kulakësh. Kur u tradhuam dhe u dorzuam nga ndërkombëtarët e hëngrëm ne, nuk e hëngrëm nga Enveri, po besuam ata që do mbanin linjë standard. Pra unë nuk kam ndonjë çudi të madhe ndërkombëtarët për arsye gjeopolitike, arsye marrin vendime nga më ekstremet. Problemi është që SPAK-u, po unë besueshmërin në një pjesë të konsiderueshme popullatës për dy arsye. Arsye e parë është që po shkelin një procedurë kushtetuese dhe thonë kur ja shkelin këtë person imagjino ç'a bëjnë me në. Dhe arsyeja e dytë është që dhe në atë dosje 200 faqe, të pasur me akuza politike, po shumë të varfër me akuza juridike, se as dyshimet nuk janë ngritur siç duhet, po taula mballa, shpërdor prokuroria, gjykatësia me kthyn dyshime, përsëri dhe nëse ka shkelje, aty nga 94 deri në 2018-ën që është si çështje, kanë kaluar 6 palë qeveri, nja 3 kryetar bashkije dhe nja 2 president që kanë firmat në atë dosje. Po ata pse janë në hetim? Pra që këtu të selektiviteti tregon agendën dhe SPAK-u që kthehet në kamzhik politik, asgjë tjetër. Vetë personi që ka kthy SPAK-un në kamzhin politik, ka firmën e vet aty, po emri i shmanget. Ka firmën e tij aty, po përmendet vetëm pozicioni që ka pasur kryetar KRT-ja. Jo më thuaj Edi Rama. Tani këtë SPAK-un e bën ndërkombëtarët apo? Po mirë, jam dakord, le ta bëjnë ndërkombëtarët SPAK-un, sot e kanë përdorim Edi Rama. Un SPAK, un deta si qytetar 4 vite pa gjykat kushtetuese. Edi Rama bëri kokrën e qefit 4 vjet me ligje që i kalon dhe s'kishte njëri as kushtetut as korniza që t'ia rrezonte. Po nuk bëra këtë sakrificë që të vi SPAK-u edhe të jetë qesharake. Di se çfarë ndodh më? Dy individë si Sali Berisha dhe Jamar Bërmaltezi ikën fitojnë gjyqin Strasburg, do paguaj 100 miliona euro, kjo që ne, fëmijët tan, fëmia jot, fëmia im, do i paguajnë 100 miliona euro familjes Berisha për këto shkelje, më siç po ja paguajnë Beketit. A ja mbyllën Beketit në 2014? Po. A po paguajnë 160 miliona euro. A u mbyll prej dy mesazheve të Erion Velis kërcënime dhe ato u përdorën prov. Për Erion Velis së Shburg. Po çfarë ndodhi tani? Beketi fitoi drejtën e vet, po në rregull është, mediat u kapën zotëri. U shantazhuan, u nënshtruan. Atëherë, këta individ do fitojnë të drejtat e tyre atje ku fitohen në Strasburg, po ne na ka marr lumin si shoqëri deri atëherë, sepse të gjithë do shantazhohemi dhe do nënshtrohemi. Këto janë betejë finale për të ruajtur atë dozë demokracie që kanë ngelur.